Elon Musk i dorëzon Global Citizen Award 2024 Melonit dhe flet me superlativa një njeri bukur. Është ndër të jesh këtu për t'i dorëzuar këtë çmim njeriu që është edhe më e bukur nga brenda se jashtë. Ka bërë një punë të mrekullueshme si kryeministre, me një rritje dhe punësim rekord. Është një njeri drejt i vërtet, autentik, cilësi të ralla për një politikan. Elon Musk zgjodhi fjalë të ndjeshme për të prezantuar Giorgia Meloni dhe për t'i dorëzuar asaj në New York çmimin Global Citizen Award 2024 të Këshillit Atlantikut. Çmimi u dha për rolin e saj si gruaja e parë në krye të qeverisë së Italisë dhe mbështetjen e fortë për Bashkimin Evropian dhe Aleancën Transatlantike, ashtu si kurse për prezencën e saj në G7 në 2024-ën. Më pas, radha i takoi kryeministres italiane, e cila qëndronte ulur në tavolinë Kramusk në ceremoninë e zhvilluar. Ajo i falenderoi për fjalët dhe për genialitetin e tij të çmuar. Me fjalën e mbajtur për rastin Meloni, u përqendrua në mbrojtjen dhe ruajtjen e vlerave të perëndimit kundër autokracisë dhe regjimeve autoritare.